Pas një starti i befasues ku e pa vete në vënd të partë të Superligës, kryesuesit e Teutës kam provën më të vështirë në këto 6 javë të para kundër kampionve të Skënderbeut. Për balë një kundështarit fort dhe potent edhe pse në pozita spa komode, tekniku i djemve të detit kërkon të vërë për balë tyre vetëm forcën e grupit që e ka karakterizuar këtë skuadër në arritjen deri tani të rezultateve pozitive. Si ne, si të drejtuesit kundështarë, shuri që përgatiten që të kalojnë me sukses neshë. Shpresojmë që anave të mira tona të realizojmë asaj që duhet në neshë të kemi impenjimin e durë dhe të shfrytëzojmë dhe mundësinë duke luajtur në fushën tonë. I vetmi problem të vendasit të shmbrojtja, ku do të mungojnë stafa i skualifikuar dhe Tefik Osmani dëmtuar, ndërsa Bakia si është në dyshim. Në kampin kundështar nuk do të jenë të gatshëm për të takim Fagu, Gërbovic dhe Topulli. Diferenca mes këtyre dy skuadrave, të cilat do të mbyllin të dielën në orën 17 të javën e 6 të Superligës, është 6 pikë. Një fitore djemve të detit i mban edhe për javën e ardhshme në vend parë, sfumon pretendentët e këtij sezoni për titullin kampion, ndërsa zhyt në një krizë akoma më të thellë korçarët e Skënderbeut.